Prova, test, prova, prova, test.
Mirëmbrëma demokrat. U kry. Fitore. Miqtë e mi, demokrat, keni rezistuar jo vetëm këto ditë. Janë pothuajse 3 vjetë që kemi nisur një betejë të jashtëzakonshme për demokracinë dhe pluralizmin në Shqipëri. Miqtë e mi, janë emocionet jashtëzakonshme t'ju drejtojmë sot në këtë ditë të rëndësishme për gjithë, jo vetëm demokratët, jo vetëm ata që mbështesin Partinë Demokratike dhe opozitën, por gjithë ata që mendojnë që Shqipëria duhet jetë një vend më i mirë, sepse pluralizmi, demokracia dhe liria funksionon për ta. Të nderuar demokrat. Dua t'ju kujtoj reagimin tuaj, të gjithë ju demokratëve, atë natë 9 shtatori, ku të gjithë reaguam në një mënyrë ose një tjetër. Dua t'ju kujtoj të gjithë atë lëvizje epike politike të jashtëzakonshme. Pas një precedent, jo në Shqipëri, po dhe në Balkan, të udhëhequr nga lideri i pa diskutushëm i Partisë Demokratike dhe opozitës profesor dr. Sali Berisha. Të gjitha, foltoret me radhë të cilët ngritën pesh zemrën e demokratëve, gjithashtu dhe gjitha tyre shqiptarve, që kërkojnë një Shqipëri ndryshe, një rrugëtim i jashtëzakonshëm, politik, i cili riktheu shpresën se në këtë vend mund të kishte demokraci. Atë demokraci që dal nga dal Rama dhe ata që ai kishte paguar, po e mbysnin për ditë. Miqtë e mi, lejoni t'ju kujtoj atë punë që gjithë bashkë bëm që na çoj deri tek ai kuvend i jashtëzakonshëm. Jo i jashtëzakonshëm se ishte jashtë radhës, po i jashtëzakonshëm për dimensionin dhe impaktin që ai ka mbi jetën politike, jo vetëm Partisë Demokratike, por të gjithë demokracisë në Shqipëri. 11 vjetori, kuvendi i demokratëve do të mbetet në kujtesën politike të shqiptarëve, ashtu si dhe themelimi i Partisë Demokratike në dhjetorin e vitit 90. E pra, miq, ishit gjithë ju që u angazhuat, mblodhët firmat dhe thirrët atë kuvend jashtëzakonshëm, i cili dha shpresë demokracisë se muri ngrihet. Miqtë e mi, dua t'ju kujtoj gjithashtu të gjitha ato sforco, përpjekje që kemi bërë gjatë gjithë këtyre 2 vite gjysmë sot nga i kuvend jashtëzakonshëm me vot të lirë dhe të fshehtë brenda Partisë Demokratike për ta ringritur dhe njëherë shpirtin demokrat, për treguar që nuk është e rëndësishme vula, por vota e demokratëve, vota e shqiptarëve, ajo që vendos në këtë vend. Kemi bërë një rrugëtim të jashtëzakonshëm për pluralizmin, pa pluralizmin demokracia vdes. Ky ishte plani Edi Ramës. Këtë thuri ndër vite kur ai korruptoi leadershipin e Partisë Demokratike, goditi Partinë Demokratike, goditi liderin e pa diskutushëm Partisë Demokratike, Sali Berishën. Po ja ku jemi ne gjithë të bashkë, në nudheqen e Sali Berishës, kemi përshkruar të rrugëtim, që mund t'jetë dukur dhe si kalvar, por është sot në këtë ditë, është një moment i jashtëzakonshëm që na mbush zemrat, sepse sot, flamuri i Partisë Demokratike, ai me cilën u themelua ajo parti, sot valvitet i liqshëm, krenar në sytë e gjithë demokratëve dhe gjithë shqiptarëve. Provuam miq, kredon ton,
që në demokraci vlen vota, që kutia e votimit është ajo që na bën gjithë bashkë. Nuk ka rëndësi çfarë mendojmë. Ne mblidhemi aty, bashkohemi dhe bashkë nxjerrim një verdikt demokratik dhe themi, kjo është Partia Demokratike, këto janë idealet tona, ne do ta çojmë përpara Shqipërinë drejt Evropës. Kemi besuar, besojmë dhe do të vazhdojmë besojmë. Sepse vetëm parimet demokratike do të na çojë ne në atë që është synimi ynë, bashkimi i çdo demokrati. Rreth flamurit Partisë Demokratike, rreth kauzës Partisë Demokratike, rreth liderit Partisë Demokratike Sali Berishës për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Është ftesa jon, ka qenë që ditën e parë, vazhdon dhe do të jetë për çdo demokrat i cili gjithmonë e ka pranuar simbolin e Partisë Demokratike, flamurin e saj si atë që udhëheq në këtë rrugtim lirie nga dhjetori 90-s deri në sot që do ta vazhdojmë më tej. Partia Demokratike e ka derën të hapur për çdo demokrat. Demokratin e thjesht, atë që drejton seksionin, grup seksionin, atë që ka marrë përsipër angazhime, atë të sotmin të ri apo ata të cilët kanë dhënë ndër vite, janë të rregjur, po sot janë të domosdoshëm më shumë se kur. Të bashkohemi të gjithë pa dallim në këtë përpjekje të jashtëzakonshme tonën, në drejtimin e kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berishës, për të rrëzuar këtë narkoshtet të regjim të Edi Ramës. Të dashur miq, sot është ditë e madhe për gjithë ne, fitore, fitore, fitore. Mirë broma pelegrin të demokracis, mirë broma pelegrin të liris, mirë broma doktor Berisha. Jeni piknisja dhe pikmëritja e këti pelegrinajë. Jeni zemra dhe arsye e ti. Dhe sot është një ditë e shënuar. Është një ditë e shënuar sepse e drejta erdi aty ku duhet të kishte qenë dhe ku nga shduhet të kishte ikur asnjëherë. Po ndeshëm dy vite e gjysë betejë dhe rezistencë. Duan të na eshesin këtë vendim të sotëm, sikur gjykatat janë të lira, të pavarura dhe nuk kemi të bëjmë me një regjim. Po ne dim fare mirë që nuk është kështu. A do të arrinim në këtë ditë? A do të arrinim në këtë ditë? Nëse nuk do të ishim bashkë ekstra shumica dërmuese e demokratëve. Nën liderin Sali Berisha. A do të ishim në këtë ditë? Nëse nuk do të ishim bashkë ekstra shumica dërmuese e votuesve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike. A do të ishim në këtë ditë? Nëse nuk do të ishim bashkë ekstra shumica dërmuese e deputetëve të Partisë Demokratike. Ky bashkim, kjo sasi, këta njerëz e sollën këtë ditë. Jo, gjykatat e pavarura të një shteti demokratik. A do të ishim ne në këtë ditë nëse rezistenca juaj do të ishte e dobët? E pamundur. A do të ishim ne në këtë ditë nëse ju nuk do të kishit mbushur sheshet në mitingjet e mëdha dhe në protestat e tjera? A do të ishim në këtë ditë nëse nuk do të ishte mitingu i shkurtit, nëse nuk do të ishin protestat para bashkisë dhe para parlamentit? Nuk ishte për të ardhur kjo ditë. Ndaj, regjimi thjesht u mund në një nga betejat e shumta. Lufta nuk ka mbaruar, ajo vetë se vion. Beteja tjetër e rëndësishme është Lironi Sali Berishën. Kryetari tashmë edhe me vendimet e gjykatës së regjimit, kryetari Partisë Demokratike.
i mbajtur në arrest vetëm dhe vetëm me arsye politike. Dhe ne kërkojmë lirimin e ti, jo thjesht se është kryetari i Partisë Demokratike, po sepse është një cënim flagrant, i hapur, i të drejtave të njeriut, na ka shkelur se cili nga ne në këto të drejta. Ndaj, edhe si kryetar, edhe si qytetar, ne kërkojmë lirimin e ti, lironi Sali Berishën. Kjo është beteja e ardhme. Drejt fitores mbas një viti. Sukses edhe përpara. Faleminderit. Motra dhe dhezër, demokrat dhe demokrate, qëndrestar dhe qëndrestare. Sot jemi në një ditë të shënuar, sepse demokratve ju kthye flamuri të gjithë demokratve, flamuri i madh. Nuk ishte një betej për logo, nuk ishte një betej për vull, ishte një betej e cila ishte për flamur. Në këtë flamur, ku do bashkohen gjithë demokratët, ishte një qëndres e cila ishte afro 3 vjetë. U munduan që të shpërbonin opozitën, u munduan që të shkatronin demokracin dhe partin demokratike. Nuk e arritën dot, demokratët ishin të zgjuar e kuptuan. Arritën të blidheshin, të grumbullonin vota, të realizoni një kuvend kombëtar dhe në datën 11 dhjetor të jepin verdiktin e tyre. Verdikti cili u formalizua dhe përfundimisht demokratët realizuan të zgjidhnin organet e tyre drejtuese dhe të kuptonin hilet dhe padrejtësit që ishin bërë kësaj force politike. Dhe pa tjetër, në këto 3 vjet, ne u përballëm me zvarritje pa fund, të pa drejta. U përballëm me drejtësi e cila nuk ishte drejtësi. Dhe përfundimisht sot, ne kemi me të drejtë një vendim përfundimtar që e legjitimon dhe e fut në normalitet Partinë Demokratike. Dhe në këto kushte, ne jemi përpara në beteja të tjera për të çuar në fitore Partinë Demokratike. Demokratët u përballën në vitin 2013 me dhunë, me padrejtësi, me shkelje të drejtash. Media u përballë me një dhunë. Lirit e pronarve, të drejtat e pronarve u shkelën. Koncesione pa fund. Cënim të investitorve të huaj, shkelje kontratash, marveshje okulte, para të cilat ishin në dëm të interesit publik, një korrupsioni pa parë në gjithë këto vite, një dhune pa parë në gjithë këto vite, ndaj gjithkujt. Dhe sot ne jemi këtu në shumë beteja të cilat janë të adresuar në organet drejtësisë dhe jo vetëm, në media dhe jo vetëm, ndërkombëtarisht dhe jo vetëm. Dhe pikërisht në vijim ne do të vazhdojmë këtë betejë deri në fitoren përfundimtare me një program politik i cili kthen normalitetin në vend. Dhe shqiptarët nuk e durojnë dhunën, nuk e durojnë padrejtësinë. Dhe Partia Demokratike është ajo e vetmja e cila e garanton një situatë të tillë, patjetër me angazhimin dhe bashkimin e gjithë demokratëve dhe patjetër me normalizimin e situatës politike në Partinë Demokratike dhe legalitetin e saj, e cila nuk përfundon me këtë vendim, po përfundon me lirimin e liderit të Partisë Demokratike, zotit Berisha. Kryetari i zgjedhur nga antarësia, respekt për votën e çdo antari të Partisë Demokratike për mendimin ndryshe, ku edhe ata të cilët kanë mendim ndryshe janë të ftuar në fraksione në Partinë Demokratike, gjë e cila nuk ishte ndodhur kur më parë. Aty mund të ballafaqohen idetë, programe do t'i bëjmë bashkë për të çuar përpara
betejat historike të Partisë Demokratike dhe për ta çuar drejt fitores, qartësisë dhe garancive të të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, njerëzve të cilët jetojnë në Shqipëri dhe jo vetëm këtyre, por edhe atyre të cilët kalon Shqipërinë dhe i kërkojmë që të kthehen në vendin e tyre, duke i kthyer sigurinë e tyre dhe duke i kthyer të drejtat e mohuara nga një qeveri korruptive dhe e padrejtë si ajo e rilindjes. E tashmë patjetër, që Berisha, po Berisha, do të jetë kryetari jonë i cili do të drejtoj drejt fitoreve, drejt programeve politike, duke dëgjuar se cili nga ju dhe duke pretenduar fitoren e sigurt në vitin 2025. Fitore. Mirëmbrëma demokrat. Sot si një ditë e shenjtë, meritojmë që ne të këndojmë hymnin më të bukur, hymnin tonë kombëtar. Taknojmë bashkë, lutëm. Jam i privilegjuar që të këndojmë. Rreth flamurit të përbashkuar, me një dashir, me një qëllim, të gjithat i duke betuar, ta lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve që i largohet, që është lindur tradhëtër, kush është burrë nuk frigohet, për vdes si një dëshmor. Dhe tani kam derin t'ja kaloj fjalën doktor Sali Berishës. Fjala për ju, doktor. Fitore! Të dashur demokratë dhe demokratë në Shqipëri dhe kudo që jeni sonte. Të dashur qendrestarë dhe qendrestarë të pamposhtur, simpatizante dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Sot është një nga ditët më të veçanta në historinë, në përpjekjen e shqiptarëve për demokraci. Në 33 vite, ne së bashku kemi kaluar plot ditë gëzimi, kemi shënuar fitore historike për kombin, kemi realizuar projekte jetë ndryshuese për shqiptarët, kemi fituar zgjedhjet, madje kemi patur dhe fatin dhe bekimin e rrallë, që shumë pak kush e ka në kohra, që të ndajmë epokat të ndryshojmë historinë. Nga kjo kronologji, ngjarje, gëzimesh, fitorja për cilët duhet të ndjehemi më shumë krenar, është fitorja sotme kundër diktaturës të bazuar në aleancën me krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarëve. Duhet ndjehemi sot krenar, sepse
qëndruam fort për këtë flamur. Fakti Fakti që ky flamur sot dhe për jetë na përket ne është një mrekulli e lirisë për të gjithë shqiptarët. Sepse të gjithë e pamë çfarë ndodhi. Këtë flamur kërkuan ta zhdukin. Çdo pushtues, çdo barbar, kur ngul kthetrat e sundimit në një komb apo shoqëri, më së pari kërkon të shkatroj simbolet e vlerave të saj. Shqiptarët këtë dinë më mirë se kushdo tjetër, sepse në njërin nga kapitujt më të nxirë të historisë tyre, regjimi i Enver Hoxhës shkatroi simbolet fetare, përdhosi simbolet kombëtare. Në 45 vite diktaturë komuniste, me përsekutime vrasje, akti makabër ndaj simboleve do mbetet një nga krimet më tronditëse në histori. Por jo shumë vonë, Zoti dhe kombi shqiptar i dënuan ata për të gjitha krimet e kryera ndaj tyre. Duke risjell në jetë këtë flamur ngjyrë blu, këtë flamur që u priru shqiptarve në vitin 92 dhe rrëzuan diktaturën më tegër në Europë, sot çdo shqiptar ndjen fladin e lirisë që po vjen. Sot më shumë se kur, sepse historinë po kërkojnë të ndryshojnë. Ky flamur realizoi të pamundurën, shembi komunizmin. Kjo ndodhi sepse te ky flamur u derdh besimi i gjithë shqiptarve për mundësitë e pafunde që afron ky komb. Te ky flamur lindi ëndra e shqiptarve për liri, dhe me këtë flamur demokracia shqiptare erdhi në jetë. Ishte në shëmbëlltyrën e këtij flamuri që Shqipëria nga anët e historisë u bë zonjë dhe u ngjit në pjedestalin e fitoreve të mëdha. Dhe me këtë flamur ajo do bëhet zonjë e rëndë, ashtu siç e deshën ata që e themeluan. Por vitet e fundit, me të njëjtën egërsi, që etrit e Edi Ramës shkallmuan simbolet fetare, përdhosen simbolet kombëtare, kërkuan në hakmarrjen më primitive të zhduknin flamurin e lirisë e demokracisë të Shqipërisë. Te flamur kërkuan ta grabisin. Te flamur kërkuan ta tjetërsoj. Ishte planifikuar që ky flamur të zhdukej dhe të mbetej një relik në histori. Kësaj here jo nga komunistët, por nga një formë re përverse diktature që së fundi u pagzue në mbar botën nga media tërkombëtare, si shteti mafjes, si narkoshteti. Ishte pikrisht lufta jonë ndaj këtij narkoshteti. Ishte ekspozimi që u bën vjedhjeve të tyre monstruoze,
denoncimet që ne bëm ndaj krimeve të Edi Ramës, që nisen këtë luftë egër ndaj flamurit të Partisë Demokratike. Dhe e paguam me sakrifica këtë luftë kundër narkoshtetit, që nga kryetari që është prej muajsh në arrest pas një akuzë, e drejt të kryeshtetit si më i ri i Partisë Demokratike. Të gjithë kemi bërë pjesën tonë të sakrificave. Po pse sakrifikojmë ne? Ne sakrifikojmë për dinjitetin e shqiptarëve. Ne sakrifikojmë për pluralizmin politik. Ne sakrifikojmë për interesin kombëtar. Ne sakrifikojmë për demokracinë. Dhe me këto sakrifica, ne ja dolem të shpëtojmë flamurin e Partisë Demokratike. Me këte flamur, ne sot fshin lotët e Shqipërisë që ka humbur 35% të bijeve dhe bijave të saj në 8 vite të regjimit Edi Ramës, nga një shpopullim genocidal që se ka parë kur në tërë historinë e vetë, nga një shpopullim genocidal plotësisht i qëllimshëm nga Edi Rama dhe narkoshteti i tij. Prandaj, nga gjitha fitoret dhe gëzimet e demokratëve, fitoria sotme do shënohet në histori si ajo më e rëndësishme, sepse sot ky flamur u përjetësua si simbol i kryengritjes më epike të shqiptarëve ndaj të keqes. Miqtë e mi, kam marrë me qindra mijëra mesazhe, por do të citoj vetëm dy prej tyre. Njërin e kam nga Shqipëria, një avokat i vërtet i demokracisë dhe vlerave të saj, publicist, shkrimtar, më shkruan se u gëzova aq shumë nga ky lajm sa që përqafoj çdo njeri që më del për para në rrugë. Mesazhi tjetër vjen nga njëra prej mikëve më të shquara të këtij kombi, e cila shkruan se pasi mora këtë lajm, u shkreha në lot, për Shqipërinë dhe shqiptarët nga gëzimi. Sot është dita të përulëm me respektin më të madh para çdo demokrati dhe demokrati që shkroi historinë në kuvendin e 11 dhjetorit të shpëtimit të opozitës në Shqipëri. Kjo nuk është historia e Sali Berishës, por historia e demokracisë. Opozitarizmit është mishrimi i aksiomës së Zotit, se Zoti është me qendrestart, me guximtart, lavdi Zotit. Askush nuk e ka provuar
vërtetësinë e kësaj aksiome, sa ne demokratët shqiptar e provuam gjatë 30 viteve në fillimet e pluralizmit dhe rrëzimit në diktaturës. E provuam në 97-ën gjatë rebelimit komunist që u ngritëm si Feniksi nga hiri dhe u rikthyem përsëri. E provuam këto dy vite pavarësisht presionit, padrejtësive, kërcënimeve, ne ja dolemi të mbetemi të lirë, të mos kapemi, të mos shitemi dhe mbi të gjitha të mos zhdukemi. Qëndruam për flamur, qëndruam për flamur. Në këtë flamur, sot valvitet demokracia, në këtë flamur, sot valvitet liria, në këtë flamur, sot valvitet shpresa, në këtë flamur, sot valvitet beteja dhe fitoria arshme. Ky flamur, sot është një mësim se çdo betejë mund të fitohet dhe çdo e keqe mund të mposhtet. Sot është ditë e mirë për çdo demokratë dhe demokrat që nuk është me Sali Berishën, por që është me Partinë Demokratike, me flamun e saj. Pasi ky flamur fshin çdo pengesë, çdo ndarje të tyre me shumicën e vëllezërve dhe motrave, dera është e hapur për kontributin dhe mendimin ndryshe të garantuar për çdo demokrat dhe demokrat. Sot nuk ka fituar Sali Berisha, por ka fituar demokracia. Sot ka fituar çdo shqiptar që beson se me pluralizmin sot ka fituar çdo shqiptar që beson se pa pluralizëm nuk ka demokraci, se liria merret peng në rast se pluralizmi nuk ekziston. I vetmi humbur sot është Edvin Kristaq Rama. Miqtë e mi, sot gjyqtare guximtare kryen aktin më të madh të trimërisë. Ata guxuan dhe than të vërtetën. George Orwell thot se të thuash të vërtetën në një kohë mashtrimi është akt revolucionar. Këti vendimi, historia do t'i njohë meritën e madhe të parandalimit të një mëzyre të vërtet për vendin, kapjen e pluralizmit politik nga partia. S'kam dyshuar kur, se kudo ka burra dhe gra, djemt dhe vajzat të ndershëm, ka njerëz të cilët
jetojnë për nderin dignitetin e tyre, por këto gjykatëse me vendimin e tyre ju përmbajten ligjit dhe vetëm ligjit. Sali Berisha, bashkëpunëtorët e tij, nga shtatori i vitit 1921 gjerë sot, kanë zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin. Ndaj dhe duhet të shprej një mirënjohje të thellë ndaj tyre, por dhe gjyqtarëve të tjerë, të cilët nuk pranuan, pavarësisht nga bindjet që mund të kenë, të marrin peng pluralizmin politik. Patriot të vërtet injoruan çdo kërcënim dhe vendosen në përputhje me ligjet dhe kushtetutën. Por miqtë e mi, mos kemi keq kuptime. Betejë vazhdon. Narkoshteti nuk donte që ne të mirrim këtë flamur sot. Edi Rama sonte flet me vete. Nuk flen. Prandaj betejë më të nxehta ne i kemi përpara. Dhe sot mesazhi më i rëndësishëm që duhet dhënë dhe që duhet të japim çdo ditë është vetëm një: bashkim, bashkim, bashkim. Demokrat e demokrat, sot nuk ka më parti me vul, parti pa vul. Sot nuk ka më parti demokratike e vërtet, parti demokratike e pa vërtet. Sot ka vetëm një parti demokratike e bashkuar rreth flamurit të saj, flamurit të lirisë, flamurit të fitores. Sot ka vetëm një opozit të bashkuar, një parti uragani pa mposhtur opozitar që do sjell rotacionin, do shkatroj narkoshtetin e Edi Ramës, ashtu si Edi Rama tentoj të shkatroj flamurin tonë. I bëj thirrje pra dhe njëherë atyre demokratëve që ende nuk janë bashkuar. Kontributi se cilit është i dhyrë, investimi tyre kur nuk mohohet. Në protestën madhështore të 20 shkurtit, ne vërtetuam se të bashkuar në diversitet është formula jonë fituese. Ndaj mos hezitoni të na bashkoheni sa më shpejt. Ju mirëpresim. Ju bëj thirrje çdo opozitari që nuk është pjesë e Partisë Demokratike, opozitarëve të vjetër dhe atyre të ri, partive të mëdha dhe atyre të vogla, nëse jeni kundër Edi Ramës, nëse jeni kundër narkoshtetit, nëse jeni kundër inciratorëve, kundër vjedhjeve 100%, kundër krimit dhe mbi të gjitha kundër shpopullimit të kësaj toke, atëherë të bashkojmë forcat. Mund të mos jeni me Partinë Demokratike, por pa Partinë Demokratike, rrëzimi Edi Ramës është thjesht një iluzion. Prandaj dyrët tona janë të hapura për çdo opozitar të vërtet dhe i bëj thirrje çdo shqiptari. Partia Demokratike qëndrojt për të vërtetën. Ajo por i kthehet. Nëse jeni profamiljes, nëse jeni profamiljes, nëse jeni për dyfishim në rrogave, nëse jeni për dignitet në shqiptarve,
nëse jeni për interesin kombëtar, nëse jeni për demokracinë, atëherë ky është flamuri juaj. Ky është flamuri i fitores që do shem narkoshtetin. Pra da ju ftoj të përbashkoni rreth ti dhe në një aleancë historike bashkë të shpëtojmë Shqipërinë. Për të mbyllur edhe njërë një falënderim dhe mirënjohje të pakufishme për të gjithë demokratët që nisen lëvizjen me kuvendin e 11 dhjetorit. Një falënderim për foltoret, falënderim për qëndresën tuaj në rrugën e shpresës, qëndërstare, qëndërstare të pamposhtur. Një falënderim për të gjithë ju shqiptar që rrit themelimin e shtruat në historinë suksesi. Një falënderim për të faqe të re që shkrujtët në historinë e demokracisë Shqipërisë. Rofsh ju, rofsh Partia Demokratike, rofsh Flamuri Blu, rofsh Shqipëria.